Një burë hinë në nënduqan ushqimesh dhe pyet për qmimin e kile së molëve dhe banane. Shitesi i thotë, bananja është 300 lek dhe mola është 150 lek. Në atë moment, hinë një grua e cila ishte nga e një talajë me shitesin dhe ajo pyet qmimin e molëve dhe banane. Shitesi i thotë, bananja është 150 lek dhe mola është 50 lek. Grua ja thotë, Elhamdulillah dhe merr nga 1 kilogram fruta. Duke parë me habis se çfarë po bën shitësi, burri zemërohet dhe tenton të, të debatojë me shitësin. Shitësi e kupton situatën dhe i thot burrit që të ketë durim me anë të shenjave dhe të pres derisa gruaja të dalë nga dyqani. Shitës i je frutat gruas dhe gruaja thot më gëzim. Falë zotit, fëmijet e mi do të hanë fruta. Pastaj a ju larkuha dhe shkoj në shtëpi. Të dipan se si grua ja falenderoj zotin, pas të shqitës i kthejt nga buri dhe i thot. Pasha zotin, nuk ju mashtrova, por ju thash qmimin e vërtet të frutave. Kjo grua ka katër jetim, ajo nuk me ndim nga askush, dhe përpi që të siguro jetesën me pak të ardhura. Sa her që i thoja, ju më të mërni gjithë shka që të falas në duqanin tim, ajo me kokon ullur o ljargon nga duqani, pa marrë as gjë dhe nuk vinte më. Prandaj, unë fillova të japë qmime të lira për të antimuar dhe për të bërë sa do pak vej pra të mira për shpirtin tim. Unë kam bërë një marveshje me Zotin dhe dua të fitoj kënatësin e ti. Kjo grua që ishte këtu vjen një her në javë dhe blen ushqime me aqë sa ka mundësi. Betojmë në Allah që nga ka dhënë gjdo të mirë se sa hera që ajo gruja blen diçka tekun, atë ditë fitoj më shumë se gjdo ditë tjetër se nga vjen fitimi asaj dite, asun nuk e kuptoj. Por me të vërtet, atë dit unë dalë shumë i kënachur, si materialisht, ashtu edhe shpirtërisht.